dikush vrapimin, dikush sportin, por është dikush që ka pasion të koleksionoj vetura klasike të vjetra, apo si që një ndryshe oldtimera. Këto legjenda automobilistike i kanë rezistuar dekadave dhe mund të qëndroni pas timonit të shumicës prej tyre. I mban në garazhin e ti, madje shpesh del edhe për xhiro në qytet. Është ky Fazqet Krasniqi, nga Peja, i cili ka mbi 20 vite që koleksionon këto vetura dhe ka mbi 10 të tilla. Duke parë veturat që çdo ditë po dalin më ndryshe, kemi fillu me i grumbullu me pas interesim më shumë për veturat klasike. Për shtypje më të madhe që ne i ka jep Volkswageni, ka qenë Fave Beetle, si i thojnë Gjermans. Vetura e parë ka qenë ajo, e vitit 1966, që edhe sot detutje e kom, për hala nuk është gjenje për jemi të prit me bo restaurimin e saj, no? Mas ne i kam fillu Fave të dyshin, të një kom pas vetura ndryshe. Si Renault 4-shin, kemi pas vetura pej matë ndryshme. Vetura më e vjetër që posedon në mesin e 10 veturave është Chevrolet Amerikan. Po ashtu kjo vetur është e preferuara e ti. Si që thash ma heret, karakteristikat që bojnë veçant këtë vetur, për shambull është që kjo vetur ka një ndrus shpesis automatik, ka një ka kondicionerin, është një vetur klasike, nuk e ka sedilet në veçant, dhe më thonë është një sedile komplet e lidhën aty, është ka një komoditet dhe tjep një ndjesi shumë relaksuese. Sa herë që ka ku e merë këtë vetur, del në autostrad dhe shkon në qytetet të ndryshme të Kosovës. A i tregon që reagimet e njerëzve janë të shumta, dhe shumicën e rasteve janë me telefona në dorë. Fazqet Krasniqi tregon cilat janë veçurit e kësaj veture dhe disa veturave të tjera të ti. Për momentin janë diku 10 vetura. Dy janë amerikane, Chevrolet Caprice dhe Cadillac. Tri janë, do më thonë, pe veturave amerikane. Është Ford Lincoln, është limuzin e hapun, është Chevrolet Caprice klasik, si dhe një Cadillac limuzin personale. Pra, si që thash, në koleksionin tonë ka dhe pej vetura Mercedes, është vetura Mercedes 123 seria, kemi veturën S500 edhe S600 V12. Do më thonë, këto jënë pej Mercedesave. Posedojmë Faven, Fave 1200-shin, vitë 1966, e shtu në radhë. Kemi edhe disa që veç po presim me i shtinë sistem. Veçurie e Mercedesit, mund dhe me më folë me serinë e S600-shit V12, që është një vetur unike, është një vetur moderne, duke i krasu me veturën Chevrolet Caprice Classic, në më thënë vitet 76 me ato, vitit 90-nish, dalojnë, përka komoditeti kuptohet, është ma elegant, është ma vetur luksoze, i ka vequrit e vetë, adha jo, është një vetur ma shpejt, që tash për rrugët sot që i kemi, dhe më thonë, ajo është një klasit pak ma të naltë. Dështë ta Chevrolet Caprice Classic e vitit 1976, është një vetur klasike, është një vetur unike, që në vitet e 76 edhe sot e tutje është një vetur që bjenë sy shumë edhe e ka vlerën e vetë. Fazqeti tregon që përveç dashurisë dhe përkushtimit që u kushton veturave të tij, ato kanë edhe vështirësi në mbajtjen e tyre. Në stinën e dimrit kërkojnë shumë kujdes. Mund të ngrihen nga i ftofti, prandaj duhet me gjetë një vend shumë të përshtatshëm për to, pasi edhe pjesët e tyre gjenden me shumë vështërsi. Do më thonë pasioni për një vetur antike nisë nga komoditeti i saj, nga mënyra klasike, se tash kuptohet një veturat e ditëve të surqit jenë vetura ma moderne,
Edhe ajo është një që na bën përshtypje më shumë tek veturat klasike. Për me mirë mbojt, ose për me mbojt një veturë antike, një veturë klasike është pak fështirë për në Kosovë, për arsye se për pjesë, për shembull, që me po në pas ndonjë defekt ose ndonjë intervenim, nevojë për me intervenu diçka në to, është shumë e vështirë, se neve na duhet me intervenu diku jashtë vendit, me i siguru pjesë që me mujtë me mirë mbojt në gjenë e matë mirë të mundshme. Po në stinën e dimrit, na këto nuk i nxjerrim shumë në shesh për shkak se i ikim lakështirave, se është problem nëse e nxjerrim lakështi, dhe më thonë edhe kër e garazhojmë me lakështi, mas ne i mundet më arë dhe i të korodimi e shumë ma i shpesh. Edhe pra të arsye na këto i nxjerrim vetëm në sezonat e pranverës, verës, kur janë ndonjë rasti veçantë për shembull, ndonjë aheng ose ndonjë ditë për shembull vikendi. Pastret Krasniqi ka thënë se ai çdo herë do të shtojë në koleksionin e tij vetura të tjera nga më të ndryshmet.